I din vlasni të dashit e mi, por duhet mi apo me dije, qërë kujna kom para 16 vjetë, qërë ku jena mas 16 vjetë, a do duhe mas 16 vjetë mi gjujtë fmite posalindur në për bëllëg? A do duhe i këj popull pas 16 vjetë mi pas 1500 vlavrasje? 1500 vlavrasje! A pashallohin, kemi informata që qëtnik e Serboslav disa për i tyre që kanë qenë pies e ushtri Serboslave, ta shënë të kësim në Kosovë, qatë në kështë i e ka, ja ka masakru, e ja ka vëro, me kajt, asë nuk i lypë besë, asë nuk i lypë kurgjë, edhe madje s'ko dzonë kurgjë me po. Keqë! S'ko dzonë me morë hakë. Se neve të marë puna, qëka të më narë më puna? Më narë puna me thonë jësë kena posë luftë. Kurgjë, diqka zdi, qëka e në vëro. Në udhë bila që është du me o këti poplit puna, ku shkojmë të kula jasharve, edhe i shumë i gjitha 59 herej që i ka që du të mu lafderu populli shqiptar, se 59 dëshmorë shahida që i ka që jenë do të të krenaria popullit, edhe krenaria popullit tënë jenë dëshmorët e popullit tënë, me dhonë zdi pëse jenë vro këta. Pëse jenë vro? Zdi. Komë orë puna, që shena të jetëna, me dhonë zdi. Pëse është dajnë pajaziti nuk di, pëse është ademjashari nuk di, pëse është vro me uka nuk di, pëse është vjenë vërë burat të mëdhejt këmbi tënë, djenë matë mirë që i pas vatoni jënë, me orë në thonë nuk di, ja, tërpë, tërpë, du të mi ditë datat historike të popullit tënë, nuk dëtë zotit ty nëse ti nuk inderëm popullin tënë, venin tënë, atë dhënë tënë, mirë po jëmë bësharkiz vlazni, jo vlazni me fjallë, me dhe pra, kjo është shpia jëte, kjo popullit jëtë, kjo vatoni jëtë, kjo shtetë jëtë, ti duhet me dosh këto, sepse Allahut ka një mu, e ti kofshi zoti mësa, për para hu punë, kontriba, vazhda, ka të me të morë lakmi këjtë buta, këjtë buta ka me të morë lakmi, se është i vetëmi ven, në ftyrë tëke, që është i rëthun për jo besimtarve, e kam fjallin për jo muslimanve, e që jemi mbi, 95% jemi shqiptarët musliman, e kemi obligim me mbrojt, edhe me rujt, me dignitet, sepse Allahu Gjelle Gjelalu hu punan me marifet e Allahu Dhul Gjelal kërkan për neve të dashur të mi njerëz të dinitet shëm që i kanë frik Allahu të madhënum. Allahu e dinë më smirti, por e kam obligim si imam, nuk muna mundon nga kaluara e popullit tim, nëse në ka ik lavdia nga në mirë këta omë se harani të dashur të mi, nëse në ka ik lavdia, ose i ka ik njerëzve lavdia e betejave, nuk do të duhej me i krenaria e burnis dhe të knaqurit edhe të ndjeshmëris ndaj popullit të cilin e kemi. E kemi amanet të burra, e kemi obligim.